Dritarja e sektorit privat të bankës botërore është hapur duke përfshirë investimin në sektorin privat në Shqipëri. Kështu është shprehur në vizitën e parë po në Shqipëri zëvendës presidenti ekzekutiv i korporatës ndërkombëtare financiare Peter Voigt. Totali i financimeve të kësaj korporate IFC aktualisht ka shifrën 61 milion dollar. Qëllimi i vizitës së zotit Voigt është shikimi i ecurisë së projekteve të IFC dhe konsiderimi i fushave në investimet e ardhshme të zhvillimit të sektorit privat në vend. Korporata ndërkombëtare financiare ka siguruar shumën më të madhe të mbledhur në Shqipëri, në kuadrin e projektit për rehabilitimin dhe rikuperimin e burimeve të naftës në zonën Patos Marinës. Po kjo korporatë është përfshirë në rinovimin e një fabrike të privatizuar, duke krijuar vende të reja dhe më të mira pune për popullsinë lokale. Perspektiva e investimeve të saj është se IFC po diskuton me investitor të fuqishëm mundësinë për investime në minierat e kromit, shkrirjen e tij si dhe në prodhimin e qimentos. Ajo po punon ngushtë me Bankën Botërore për të investuar në sektorin financiar dhe atë të telekomunikacioneve.